fshatrat shqiptar të komunës shqiptare kanë dallu për disa specifika për arsye se kanë jetuar në një vend banim siç është Shtrpca, me popullat shumicë serbe dhe për shqiptarët gjithmonë me diskriminime të ndryshme kanë pasur një jetë jo të lehtë. Shteti nuk mundet më ta bjell dashurinë për atë vend, për vendlindjen. Po në të kaluamën fshati sa i përket infrastrukturës ka qenë, po themi, një rend. Si çdo vend. Po, si çdo vend në Kosovë, madje fshatrat e komunës Shtrpcës, pra po them si çdo fshat ose si çdo vend banim në Kosovë ka pasur pothuaj periudhë njëjta, por fshatrat shqiptar të komunës Shtrpcës kanë dallu për disa specifika për arsye se kanë jetuar në një vend banim siç është Shtrpca, me popullat shumicë serbe dhe për shqiptarët gjithmonë me diskriminime të ndryshme kanë pasur një jetë jo të lehtë, por sidoqoftë ja kanë dalë disi dhe tash në këtë ditë me kushtet, kur e krahasoj me vitet e mëhershme, janë kushte jashtëzakonisht të mira. Jeta është shumë e mirë, është relativisht e lehtë ai që don me jetu dhe të braktiset aq lehtë. Ne këta e vrejmë këtë braktisje, këtë breng të madhe të numrin nxënësve. Dhe dikun në 20 vjeçar kemi më shumë se 50% është zvoglimi i nxënësve. Dhe kjo është ajo brenga më e madhe, dhe tashti ata që ikin zakonisht e orientojnë gishtin ka shteti. Po me një farforme, kur t'ja drejtosh gishtin dikuj, 3 gishta gjithmonë i ki të orientuar ka veti. Edhe kur e them ka veti, edhe banorët vetë e kanë faj, po i them në thunjza, shteti nuk mundet më ta bjell dashurinë për atë vend, për vendlindjen. Dhe këta duhet me pas njëri vetë vetiu dhe jo të tiket shumë shpejt, të sajohet sebepi për me lëshu fshatin dhe me shku dhe jetu me një vend. Huaj. Tregëm pak për fshatin, e përmendë që jeni kanë diskriminuar për shkak që keni përket një komune që është dominuar prej serbëve. Sa keni pas vështirësi ose të rrezik sidomos gjatë luftës së fundit